Presidenti i Republikës Aleksandar Vučić ka shpallur zgjedhjet e rregullta parlamentare për të dielën 26 prill. Të dashur qytetarë të Serbisë, unë sa po firmosa vendimin për shpalljen e zgjedhjeve për deputetet popullor, ato janë shpallur për 26 prillin të këtij viti. Uroj të gjithë pjesëmarrësve sukses, tha Vučić. Ai tha me herët sot se fushata zgjedhore do të zgjat më shumë se 50 ditë, e cila do të jetë një nga fushatat më të gjata të kandidimit ndonjëherë, kështu që do të ketë kohë të mjaftueshme për të gjithë të për të paraqitur programet e tyre. I uroj të gjithëve sukses që të zhvillohet në një atmosferë demokratike. Sigurisht që do të ketë tonë edhe pasionet e rritura, gjithmonë ka pasur dhe do të ketë, por është rëndësishme që gjithçka të jetë demokratike, tha presidenti në drejtimin e tij opinionit. Vučić u bëri thirrje qytetarëve që të zgjidhin përfaqësuesit e tyre në parlament me vullnetin e tyre, të shikojnë të ardhmen dhe të marrin një vendim për të. Më parë, edhe zgjedhjet lokale dhe krahinore janë shpallur për 26 prillin. Nuk ekziston ndonjë plan apo marrëveshje e madhe për zgjedhjen e çështjes së Kosovës, tha sot presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, duke ritheksuar se kushti i tij për diskutimet thelbësore për këtë çështje është heqja e mëparshme e taksave. Pas kthimit të tij nga Washingtoni, Vučić tha se ka pasur shumë të pavërteta këtë ditë dhe se ai dëshiron t'u tregojë qytetarëve të vërtetën e plotë të asaj që është diskutuar, cilat ishin temat në trues dhe çfarë po bën Serbia në lidhje me këtë. Ka pasur shumë lajme të pavërteta se janë arritur disa marrëveshje të mëdha, se kanë një plan, ka folur për këtë, por asnjë prej tyre nuk ekziston, tha Vučić. Ai gjithashtu shprehu kënaqësinë për bisedimet e tija në Washington dhe theksoi se dera politike serbe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk është më e mbyllur. Unë nuk e ndërtoj politikën dhe të ardhmen e Serbisë në ëndra dhe imagjinata, por është e sigurt që dera Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk është më e mbyllur, tha Vučić, duke shtuar se ajo është mirënjohës ndaj njerëzve nga administrata Trumpit për shfaqjen e vullnetit të mirë ndaj Serbisë. Vučić gjithashtu theksoi se në 10 ditët e ardhshme ai pritet të shkojë në Berlin, ku do të ketë bisedime të rëndësishme me kancelaren Angela Merkel dhe se Kosova do të jetë tema më e rëndësishme. Raportuesi special i presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për bisedimet e Beogradit dhe Prishtinës dhe ushtruesi detyrës së shefit të inteligjencës kombëtare Richard Grenell ka njoftuar sot shtëpinë e bardhë se ai po tërhiqet nga ambasadori në Berlin. Grenell njoftoi shtëpinë e bardhë për vendimin e tij për të dhënë ndërheqjen, si lajm ekskluzive ka përcjellur Daily Wire. Grenell kishte planifikuar ndryshe të kthehej në shtëpi në pranverë, por pranoi të mbetet në administratë në pritje të pozitës zyrtare të shefit të inteligjencës kombëtare. Presidenti amerikan Donald Trump emroi Grenellin si të dërguarin special për Serbinë dhe Kosovën në tetor, duke vepruar si ushtrues detyre i drejtorit të shërbimit të sigurisë kombëtare 3 javë më parë. Vendimi i Grenellit e kanë vërtetuar dhe gazetarët amerikan në Twitter, si dhe Donald Trump i ri, dhe ka vërtetuar edhe vetë ambasadori Grenell. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha se Kosova është angazhuar në mënyrë aktive për të arritur një marrëveshje të qëndrueshme me Serbinë, e cila përfshin njohjen reciproke, duke folur për takimin me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në shtëpinë e bardhë. Thaçi shtoi se kjo mund të jetë një moment pozitiv për arritjen e një marrëveshje me Serbinë në të ardhmen e afërt. Takimi në Washington është inkurajues për të dy palët, tha Thaçi, duke shtuar se Serbia gjithashtu duhet të marrë një moment të përfshirjes aktive të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në dialog. Unë do të doja të theksoja se është thelbësore që të dy palët, si Kosova, ashtu dhe Serbia, të kenë besimin në leadershipin amerikan, si një marrëveshje përfundimtare mund të arrihet përmes ndërmjetësimit të tyre, tha Thaçi. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka dërguar një letër presidentit të Kosovës Hashim Thaçit, ku kërkon që ata të takohen nesër për të koordinuar veprimet e tyre të përbashkëta për politikën e jashtme. Kurti theksoi se përfaqësimi i Kosovës
duhet të jetë unik dhe se ndryshimet mbeten brenda Kosovës. Thirrja Kurtit tha që vjen një javë pas kabinetit i kryeministit të Kosovës vendosi që presidenti aktual i Kosovës Hashim Thaçi në vitin 2013 shkeli kushtetutën e Kosovës dhe se kjo lejon ngritjen e procesit kushtetues për shkarkimin e tij nga detyra presidentit, kujton RTK. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi sot i kërkoi kryetares së Kuvendit Vjosa Osmani të caktojë një seancë të jashtëzakonshme parlamentare për të paraqitur rezultatet e vizitës së tij në Shtetet e Bashkuara. Kjo është hera e dytë në dy ditët që Thaçi po kërkon një seancë parlamentare për t'ju drejtuar deputetëve. Në një letër drejtuar Osmani, Thaçi deklaroi se ai bëri thirrje për një seancë të jashtëzakonshme në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Dje zyra ti dërgoj një kërkes të tilë, kurse kryeministi Kosovës Albin Kurti tha me rastin që tha që duhet të kshilohej dhe të informoj parlamentin për para se të udhëtonte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Procesi gjyqësor ka filluar sot në Prishtinë për çështjen e quajtur veteranët me dy udhëhecit e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe ish kryeministin Ramush Haradinaj të paraqiten si dëshmitar. Kohaditore shkruan se Haradinaj ka dëshmuar i pari pasuar nga dy hetuesit e policisë së Kosovës. Sipas vendimit të gjykatës, dëshmia Haradinajt nuk do të shpallet për publikin deri në fund të dëshmisë së gjithë dëshmitarëve të thirrur. Moti sot do të jetë i vrejtur dhe dukshëm me i freskët, pjesërisht me shine, male, me borë, me shumë reshje në Pomoravlje, në Lindje dhe në Juglindje, era lehtë dhe her pas her e fort në Vojvodin dhe në Lindje dhe Veri Perëndim. Temperatura me ulët e ditës do të jetë nga 6 deri në 10, kurse me lartan nga 8 deri në 14 gradë Celsius.